Ju servitia Defender Europe 23 është një servitia më e madhe e vitit 2023 sa i takon angazhimit operacional të forcave tona të armatosura. Kjo është një servitje që zhvillohet nga komanda e ushtrisë amerikane për Evropën dhe sjell së bashku mbi 26 shtete dhe në një total mbi 25.000 trupa ushtarake nëse do të flasim në gjuhën e numrave dhe shifrave. Vendi ynë mirëpret për herë të dytë këtë servitje si kundër dhe ju e përmendët, është zhvilluar në vitin 2021. Ka pasur një angazhim shumë të madh, edhe këtë vit forcat armatosura shqiptare angazhohen me mbi 1000 personel ushtarak të forcave kryesisht toksore, ajrore dhe detare. Kjo është një servitje e cila më së shumti synon testimin e kapaciteteve mbrojtëse të aleancës për një kërcënim të caktuar sipas skenarëve të përcaktuar operacional. Synon të testoj elementet e ndërveprueshmërisë, operacionalitetit dhe të dislokimit të forcave dhe mjeteve në rajonet të ndryshme.